që sot pra do të njëhet edhe me masën në gjukat. Pra, janë këto pamjet e drejt për drejta të cilat ne po i japim në këto momente, po i transmetojmë për ju. Dhe pas pak do të kemi edhe detaje të tjera me kolegun Sokol Dema. Para gjukatës, si që unë theksova, do të dali sot edhe biznesmeni Fatmir Bektashi, ndërsa Sali Berisha nuk ka firmosur ende njoftimin e SPAK se ka marrë djeni për masat ndaj tij, detyrim paraqitje dhe ndalimi daljes jashtë shtetit. Ndërkohë, më herët gjatë ditës së sotme, ne kemi transmetuar dhe pamjet, kemi sjell edhe detajet që edhe përfaqësues të ambasadës britanike kanë zbarkuar në prokurorinë e posaçme. Janë këto pamjet e Jamarbër Maltezit, dhëndri të ish-kryeministrit Berisha, i cili po ka mbritur në ambientet e gjykatës, ku edhe do të njëhet, pra do t'i komunikohet dhe njëherë pra masa e ndalimit dhe arrestimit të tij. Ai akuzohet për korrupsion pasiv dhe për pastrim parash. Ndërkohë ne do të qëndrojmë disa minuta me këto pamje, do të kemi pas pak dhe kolegun ton, Sokol Dema, për detajet të tjera. Orari është rreth orës 13:30, kur do të mbahet kjo seancë e posaçme. Do të jetë gjithashtu edhe biznesmeni Fatmir Bektashi, që do të paraqiten para gjykatës. Ndërsa, ish kryeministri Berisha ndodhet në këto momente në një konferencë për shtyp. Ndërkohë që do të shohim pra edhe do të ndjekim këtë seancë e cila mbahet enkas ishte lajmëruar një ditë më parë që do të mbahet pikërisht sot rreth orës 13:30 minuta. Kujtojmë që Jamarbër Maltezi është arrestuar të shtunën në mbrëmje në aeroportin e Rinasit. Së bashku me Maltezin edhe Fatmir Bektashi do dali sot para gjykatës për të njohur me masat e sigurisë, ata akuzohen pra për korrupsion pasiv, për privatizimin dhe ndërtimet e ish kompleksi Partizani. Kujtojmë që zoti Berisha, ish kryeministër, nuk ka firmosur njoftimin e SPAK të shtunën në mbrëmje, se i përcjellim erë pas here në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative këtu në Report Televizion dhe po ndjekim hap pas hapi gjitha zhvillimet që vijnë edhe nga prokuroria e posaçme, sigurisht do të ndalemi pas dhe tek analizat me lidhje tona të drejtë për drejta, edhe gjatë minutave në vijim. Pra, po ndjekim mbritjen edhe të Jamarbër Maltezit në gjykat, ku në orën 13:30 minuta, pas pak minuta, do të njët pra me masën e sigurisë. Edhe pse GKK ka vendosur pra arrest me burg, që është kërkuar nga SPAK, cilën u bë arrestimi pra të shtunën. Mirë, do i kthehemi mirë pas here, ose regjia mund të ma lërë në ekran dhe do të fokusohemi në këtë hapësirë të drejtë për drejtë për të përcjell dhe për ta ndjekur pra nga afër këtë zhvillim të minutave të fundit. Është grupi i një xhirimit i cili ndodhet në GKK dhe do të ndjek nga afër dhe masën e sigurisë që do të jepet pra nga ana e gjykatës. Nga ana e gjykatës do të jepet masa e sigurisë. Do t'i komunikohet. Në fakt, edhe detaje, do të ketë detaje, do të merret edhe do të dëshojmë nëse kush do të jenë avokatët, të cilët do të jenë në krah të Jamarbër Maltezit. Pra, më njoftojnë se është zonja Sevdari, avokatja e Jamarbër Maltezit, Antoneta Sevdari, e cila më herët ka qenë edhe prokurore. Dhe tashmë do të jetë avokatja mbrojtëse e Jamarbër Maltezit, dhëndri të ish kryeministrit Berisha. Ndërkohë vetë zoti Berisha është në një konferencë me gazetarët, ka dhënë dhe ai detajet për sa i përket akuzave të ngritura ndaj tij.